Jemi rikthyer në studio. Po re e Dafinës edhe DJ Geek, një çift i cili po tregon. E ishte kështu vetëm me foto si lup praktikisht. Një çift i cili po tregon se diti jetë i konsoliduar edhe i fuqishëm, duke qenë se tani më kemi disa vite le të themi që i kemi parë me njëri tjetrin me të gjithë ups and downs apo ulje ngritjet që ato kanë. Shikoj, ata janë popullor jo vetëm nëpërmjet materialeve me të cilët prezantohen, por janë popullor edhe në rrjetet sociale sepse dinë të jenë agresiv edhe aty dhe është një tjetër pjesë shumë e rëndësishme të botës një artisti. Në fakt, nëse hyn ke profili i Dafinës, unë nuk e shih ndjek, po ndonjëherë kur më ka rastisur të shoh ndonjë foto, me të vërtetë ka të kuruar mira Instagramin edhe mund të rish të le të themi zbavitesh për disa minuta pse jo në Instagramin e saj. Janë disa tipologji artistësh, ata që rrjetet sociale i përdorin realisht për të transmetuar ditën e tyre 24 orë 24 pa shumë filtra. Sikurse janë ata të cilët kanë menaxher, të cilët menaxhojnë pikërisht rrjetet sociale për t'i mbajtur siç edhe ti për të patur një Instagram apo TikTok apo të shën si ka një tjetër rrjet social për ta mbajtur cilësor dhe për ta patur në thonjza dinjitos. Dhe pikërisht për të qëndruar te rrjetet sociale do të bashkëbisedojmë në këto momente me një mikesh, ajo quhet Vanessa Koka dhe na flet na Saranda nëse nuk gaboj. Po, eksakt. Mirëmëngjes. Kënaqësi të jemi së bashku nga Saranda, ne jemi shumë special, jemi shumë të mirë. Po, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ndërkohë Vanessa ti, sikur Sarion e tha, nuk je në Tiranë, megjithatë sot rrjetet sociale dhe interneti praktikisht i kanë ngushtuar distancat thuajse në zero, edhe na kanë afruar shumë më shumë me njëri tjetrin. Ti e le të një eksperte e krimit të kontentit apo e mirëmbajtjes, sidomos të sektorit të Instagramit, por edhe rrjeteve të tjera sociale. A është një punë shumë e vështirë? Të përgjigjem për pjesën time, jo, nuk është e vështirë. Pasi, mendoj që kjo është pasionim, edhe ne e dim shumë mirë që gjërat e bëra me pasion, po ikën ajo vështirësia, se ne i duam edhe i bëjmë shumë lehtë ato. Pastaj po të flasim për pjesën teknike, ka vështirësit e veta, si çdo punë tjetër. Cilat janë vështirësit e para që has një njeri i cili duhet menaxhoj rrjetet sociale të një individi tjetër, sepse nëse ti do menaxhoj rrjetin sociale të vetës tënde, të motrës, të vllajit, të kushurirës, ti je një, ke kontakt, ke konfidencë, mund të thuash diçka më shumë, diçka më pak, mund t'i sugjeroj çfarë publikoj, çfarë jo, duke e njohur mirë. Po nëse ti do të merri Instagramin e Arionit për ta menaxhuar, çfar marrëdhënie si do ishte, sa zyrtare, sa informale, sa formale? E mira e punës është që unë mund të komunikoj shumë mirë me personin që duhet i menaxhoj profilin apo të krijoj content. Kështu duke biseduar dhe duke komunikuar, fillimisht do zbulojmë çfar do të arrin përmjet rrjeteve sociale, do të ketë thjesht një prezantim dinjitos të vetes së vet. Apo do edhe ta shfrytëzoj atë, se në ditët e sotme jemi shumë të vetëdijshëm që rrjetet sociale po përdoren shumë për të fituar para. Edhe ndoshta këtë mund të quaj vështirësit e para, sepse ka dhe persona që nuk e din çfarë duan të arrin, edhe më duhet të sugjerojmë, të bisedojmë, në mënyrë që të kuptojmë. Këtë mund të quaj vështirësi. Në fakt, çfarë duan përgjithsi kur drejtohen tek ty, çfarë duan kryesisht të arrin? Punoj me dy kategori, punoj edhe me disa VIP-a, punoj edhe me bizneset. Normal që bizneset dua thjesht të kenë një prezent edhe të shesin shërbimin e tyre, ndërsa të pjesa e VIP-ave kërkojnë që të kenë një paraqitje shumë profesionale, shumë bukur, si asë një tjetër, si që ta korë një VIP i fundja. Po se vështirë është një vajzë e cila nuk është VIP për vete, duhet i thot një VIP-i si të jetë VIP, duke qënë se i është gja VIP? Po, a i është gja VIP, njëhet, nuk e ka problem që të ndërtoj prezencën online. Për mua është shumë e bukur, sepse unë ndihmoj se si të meret në anën teknike të punës. Ti je VIP, unë të ndihmoj se si ti të tregojesh të tillë në rrjetet sociale, duke munduar që çdo gjë aty të jetë perfekt, që nga description që vendoset në për foto, që nga regullimi i fotove,
që nga mënyra e ndërtimit të fotos në mënyrë të tillë që ti të krijosh bashkëpunime me personat apo brendet që ti synon. Se këtë bëjmë, analizojmë, si thash pak më parë, në anën teknike, edhe përshtatem pastaj. Unë Tani, atëre, sugjeroj. ke telefonin aty afër? Yes, e kam. Atëre, shko në Instagram me njerë. Hap Jo, se kam. Instagramin. Ai, E yes, ka, e e ka, e ka, e kam. ka. A, është A, telefonin shpesh me të tani? cilin ti po flet? Nuk ke një telefon tjetër aty Oh, afër? a, ja, tani ta No. nxjerr. Doja të hapi Ai Instagramin logjikë tim që dhe të nxjerr. Ariolës të bënim një, Ah, kështu, okay. një konsult falas me ty. Edhe Vanessa që unë istë të telefonin të gjemë. Okej, që nga telefonin me të cilin. E bëre si punë ati që kërkon dhe telefonin me, në ersir me dritën e telefonit. Exact. Mirë se është e minqen. Atëre, Ame atëre, me Vanessa, shumë le të bëjmë një bisedë pak më specifike. E lëmë që miq që janë duke na ndjekur në këto momente, ose të rinj që po na ndjekin në këto momente, se mund të jenë edhe të rritur, mund të jenë edhe të rinj, të cilët duan të jenë pak më agresiv në mënyrën se si janë në rrjetet sociale. Cila është gjëja që flasim për gjërat që nuk duhet të jenë në për rrjetet sociale sot për të qenë në rrjetet sociale cilësore? Çfarë nuk duhet të jetë? Gjëja kryesore që kur ti e sheh thua, eliminoj më njëherë këtë element. Jo aktiv. Të qenë Pa, urit jo aktiv. unë mendoj që kjo gjëja që unë do të them tani, thjesht krijon Antipati. Jo, mos, yes, mos pëlqim tek ndjekësit e tu, edhe kjo i bën ata që ata të largohen, edhe gjëja e parë është falsiteti. Ne dim, në ditët që jetojmë, është shumë e lehtë të shtiremi në rrjetet sociale, mos të tregojmë se kush ne jemi, edhe që aty fillon pjesa e parë. Që do të thotë kjo? Do të thotë që nëse ne duam të kemi rrjete sociale të shëndetshme, duhet të krijojmë komunitetin tonë, edhe për ju VIP-at. Kjo është një ndër faktorët më të rëndësishme, sepse kjo siguron mbarvajtjen edhe ngritjen e ndjekësve tuaj në mënyrë shumë organike edhe të shpejtë. Kështu që lëm jashtë, kur themi falsitet janë këto gjërat që ne bëjmë sa për të dukur, të pësëm një foto sa për të dukur. Atëre, Mirë është elementi i parë ti thua jo falsitet. Pra sa më real. Po. Kur thua real, thua real edhe në estetikën në të cilën ne prezantohemi, se nëse për shembull kthejmë vëmendjen tek vajzat, ne e dimë që 70-80, mos themi edhe 90% e vajzave i rregullojnë goxha fotot e tyre përpara se të dalin në rrjetet sociale dhe të bëhen publike. Kështu që falsitet quhet edhe ai. Deri diku. Jo 100%, sepse patjetër që duhet ta mbajnë atë prezencën. Është për të mirën e tyre, për punën e tyre. Ju jeni në një farë kohë duke punuar edhe kur dilni aty, sepse është ajo që thamë, po krijoni prezencën tuaj, po mos të bëjnë gjërat me tepri, mos të bëjnë me tepri. Gjëja e dytë që unë do thoja, ishte për pjesën e kontentit. Disa persona postojnë një herë dhe pastaj zhduken. Kjo nuk është shumë e shëndetshme për sa i përket rrjeteve sociale. Nëse duhet që të përfitohet. Vanessa nuk na sheh, po. Nuk na sheh Vanessa, po. Ne kemi ngritur dorën këtu, jemi fajtor për këtë. Eksakt, ne e kemi këtë element, postojmë dhe zhdukemi. Dhe zhduken praktikisht. Mund t'ju ndihmoj. Faleminderit. Pra, edhe të qenurit e para si tham jo të qenurit jo original, së dyti të qenurit jo aktiv. Si duket dhe kjo ndikon që profili le të themi të mos jetë shumë i frekuentuar pastaj edhe nga tjerët apo jo. Po krijojn ne quajmë dead followers ose ghost followers. Ta janë persona që se Instagrami nuk është thjesht posta një foto dhe vajti, ka shumë anë teknike që po ti analizosh, ti pastaj kupton pse duhet i bësh disa gjëra. Edhe nëse ti poston shumë pak, mjekësit e tu kthehen në ndjekës ghost ose fantasma që janë aty dhe nuk angazhohen me ty. Duke mos u angazhuar, algoritmet e profilit tuaj bien, edhe pastaj kur ti të postosh përsërisht pak vështirë që ato të Kam lexuar një artikull, kam lexuar një artikull është batut kjo, po ishte shumë interesante e bërë në këtë artikull italian në fakt që fliste pikërisht për këtë tematik dhe thoshte që është njësoj sikur të kesh një kafene dhe të hapësh kur duash ti. Është e vështirë që klientela të krijojë rutinë, të krijojë një rutinë. Nuk vin kushdo të pi kafe në mëngjes nëse se di që ti e ke hapur. Është shumë e vërtet. Do ta vjedh edhe unë këto.
që sa po the. Në fakt, shumë e bukur. Shumë e bukur. Në fakt, janë shumë persona që po ankohen në Instagram, po themi se tani thuaj se të gjithë arion po i mbajnë Instagram, ose një pjesë shumë e madhe njerëz po i mbajnë Instagramet publik praktikisht, që do të thotë më shumë ndjekës edhe për ta. Por të shumë janë ata që ankohen për faktin që followersat e tyre, dhe pse mund të jenë të shumë në numër, janë inaktiv praktikisht. A është kjo diçka që mund të rekuperohet dhe të t'i rikthesh followersat në aktiv, apo është një proces, le të themi, që nuk ka rikthim? Jo, pa tjetër që rikthet, si është kërkon kohën e vetë, edhe është pak e vështirë dhe gjatë në kohë. Pse e them këtë? Sepse, sidomos për persona që kanë miliona followers, është shumë vështirë që ne bëjmë një veprim në momentin që një account ka kaluar në dead account ose ndjekësit në dead followers. Ne shkojmë aty tek ndjekësit edhe heqim gjithë personat që janë pa foto, që s'kanë emër, që mund të kenë mbyllur Instagramet, edhe thjesht kanë ngelur aty stop. Pse? Sepse këta personat ndihmojnë për keq që algoritmi mos të funksionoj siç duhet. Domethënë, pson një bllokim. Edhe duke pra heqë follow, heqë ai disa pjesëtar të komunitetit tënd që të ndjekin, të cilët nuk janë aktiv, që janë pa foto, janë profile, kuptoj, që janë profile që janë mbyllur, ndiko kanë për keq në rrjetin social, sepse meren si shifre e cila nuk ka ndër veprim me accountin, apo jo? Në fakt ka shumë raste, Vanessa, që ato që janë me zero followers mund t'jenë në fakt ndjekësit dhe tu më të fuqishëm se janë stalkers praktikisht në rrjetin sociale. Është e vërtet. Mund t'jenë ata që vizitojnë më shpesh profilin. Po ne mund t'a dalëm këtë, akoma me lësh me kjo gjëja, po mund t'a dalëm këtë dhe o futur një stalker ose një ndjekës, pa tjetë që do të shkruan të mesaj, me ndoj unë, një herë të pakte. Që që nëse nuk ka ndër veprim, thua ti po. Veprimi të dojshë të shifje, a ka mesajë, apo jo. Pastaj, me ndoj që duke i eliminuar ta ti ke synimin që shumë ndjekës të rinë do të të shtohen. Atër ne folëm për këto dy element, a ka një element tjetër shtes? Unë mendoj që këto të dyja janë më të rëndësishme, pastaj mund t'ju tregoj se çfarë duhet të bëjnë. Po. Gjere gjatë. Të postoni foto me rroba banjo, për shkakun, nëse jeni vajza. Shiko, ajo mendoj se është për shkakun çështje personale. Unë nuk preferoj ta bëj, nuk e di, kështu mendoj unë, e kam. Shiko, nëse ti sheh, nëse ti shef Instagramet edhe të vajzave publike, të cilat kanë 5.000 like për çdo foto, tek fotografia me rroba banjo kanë 12.000, 13.000. Mirë, 10 që shqiptarit vdesë në qik mish, mish praktikisht. Ti api like, ti api like praktikisht të rreth loj fotove. Kjo është të ka pjesë ati që në rritë real. Tare, nëse një person publik do shkojnë plajë dhe aty do të shkojnë shumë veta, nuk është një se deri diku është si jeta reale. Deri diku, të ata përcaktoj, duke mos i kaluar limitet. Po, nuk është shumë problem kjo pjesa e të dalit me rroba banjo, është diçka që ne e bëjmë, e kemi shumë qejf, tani ju të vini në Saran dhe mos të vini foto, ti ku nuk shko, për shembull. Shiko, vazhdon të jetë ende popullor nuditeti në përjetet sociale, që do të thotë deri para pak vitesh, Instagrami u kthye, dhe nuk e di se sa vazhdon të jetë trend, në një platformë ku postoj shumë seksualiteti, pra vajza gjithmonë me bikini ose me të brëndshme gjithmonë më të vogla, me shkujtë të cilët transformonin trupin e tyre dhe dilin vetëm me boksera. Do me thënë, u kthyen një moment Instagrami në një hapësirë shumë seksi, jo seksiste, po seksi, pra çdo kush tenton të ishte sa më shumë seksi se të rishte. Ka ndryshuar apo vazhdon të jetë kështu? Shiko, Instagrami është një platformë kaq e gjerë, sa që ti mund të gjesh aty nga gjitha gjërat, nga gjitha llojet e kontentit. Vazhdon të ketë, po kjo e di si është ka puna, nëse ti angazhosh me këta persona, ti do shohësh këta persona. Nëse ti angazhosh me gjërat tjera, ti do shohësh ato postime. Kështu që mua personalisht, më rasti se shoh rrallë postime të tilla, po ka pa fund, ka pa fund. Ne e dim shumë mirë trendin nuk duat të qëkoj, po të vajzave që, si që tha dhe ju, pëlqejnë shumë të ekspozohen. Nuk mund të ndalosh të gjë, për dhe sa është një rjetë personal, publik, që ti vendosë se jo vetë, po, që të përshë. Vanessa, cila do t'ishin këshillat e tua praktikisht për të patur një, le themi, sukses në rjetet sociale? Ti përmëndet të qënurit original, përmëndet të qënurit aktiv, tjetër qëfar këshillat do t'i jepje publikut?
Unë do këshilloja në më një që të bënit një analizë të profilit tuaj, që farë të qofë si biznes apo person FIP që do të kryo një prezentaty, duhet të bërni një analizë sepse edhe ju kryoni brand identity, që e në brandin tuaj, që mund tjetë fytyra juaj, po ajo është brandi juaj, duhet ta shikoni që farë do një të arini, kush duhet jenë persona që duhet të ndjekin, që ju synoni. Qëfar është kontenti, që lojë kontenti do një të përcilni, duke i përkëto në një format Excel-i, po thema po Word, ju ndihmoni veten tuaj për të qenë më të qartë se qëfar duhet të postoni në rrjetet sociale. Pastaj, pas kësaj, kalojmë të kalendari postimeve, në mënyrë që mos të bëni jo aktiv, se Sa stini që shpesh duhet të postoni. postojmë, le të themi, për të patur një profil suksesshëm? Po, varet, përsëri dhe Se kjo, me thënë drejtën, mirë kam është. sa që postojnë për ditë, po më kanë ardhur majtë hundë sa e kam bërë hajtë. Po, e drejtë, varet dhe kontenti, se nuk mund të postosh vetëm selfie për ditë, Po, se eksakt. qëfar vlera është po i përcjell audiencës tënde, ideja është që ti të përcjell diçka, nuk ka një shifër të caktuar, varet si ti e ndërton biznesin tënd, edhe ka edhe diçka tjetër, suksesi është shumë personal aty, varet si të merë në një Instagrami, engagement, disa persona i do më shumë, disa të tjerë jo dhe aq. Kështu që Praktikisht, po. ndiko, Po bëja këtë varet. bisedë që po bëjmë së bashku, po e bëja me një mikun time dhe ka një brand, nuk po e them produktin se pastaj identifikohet brandi. Ka një brand dhe po më tregonte disa le të themi influencer potencial të cilët ai mund të përdorte për të reklamuar produktin e tij. Dhe më tregon një vajzë e cila merrte 70.000 klikime shqiptare, 70.000 like në Instagram në fotot e saj. Dhe ky djali shiste rroba vajzash. Produkte femrash. Edhe më thotë, doja jap kësaj, më thotë mua se shif sa klikime ka. Dhe i thash, bë një analizë të vogël, në këtë fotografi kjo vajza ka nxjerr fund shpinën dhe ka marr 70.000, Pra janë 70.000 gjithë like. burra. Dhe jam burra, i thash, nuk mund t'i japësh si mund t'i japësh i produkt vajzash një profili i cili nuk ndiqet nga vajza, Ka po ndiqet kryesisht nga djem. target meshkuj. Ekziston kjo Është problematika e brendeve në Shqipëri që nuk bëjnë një analizë ku do e çojnë investimin e tyre? Pra gënjejnë praktikisht nga like. Nga like-et? Shumë, mendoj që është mungesë informacioni, më shumë, sepse këta personat kanë qenë hapësirë dhe e përdorin për të punuar, nuk është problem, po ka shumë mungesë informacioni. Një brand, për të gjetur influencer, duhet të bëjë një studim tregu, duke parë se çfarë ai ofron në treg, duhet të qenë person e duhur që do të ndihmojë këtë personin të arritë tek audienca që ai duhet të arrijë. Edhe jo vetëm Po, të dëgjoj. A të shtoj? Të Po, kemë pa një gjë. tjetër, pa tjetër. Jo vetëm pjesa e ndjekësve, që ajo gota kanë tjerë këtë gjë në fund shpinën edhe kanë parë burat, po gjëja nëmër një që një brand, një biznes, duhet i kërkojnë një influencer, është të shikojë parametrat e tyre për një muaj, të paktën. Zakonisht, jashtë funksionojnë që ti duhet të kesh më pak, për shembull një javë sa ta shohim profilin, por ne po e bëjmë një muaj. Dhe aty ti do shohësh dhe do kuptosh si brand çfarë sa e ka real të ndjekësit, sa angazhojnë, nga i ka, nga qytete, të qfarë moshe. Më kupton të jep, Instagramit jep një analizë shumë të specifikuar që të ndihmon të pas të të vendosësh po, do bashkëpunoj, Nëse do ose të jo. bashkëpunosh apo jo. Përmënde pak edhe sa reali kanë ndjekësit, vazhdojnë të blijen ndjekësit sot në rrjetet sociale? Nëse dikur 10.000 ndjekës kushtonin 200 euro e sipër, sot 10.000 ndjekës kushtojnë vetëm 20 euro. Ua, sa fort. Pa. Janë ndjekës Po sa falso, më kanë dëmtojnë krasë. këto ndjekës falso praktikisht Algoritmi. profilin? Jashtë mase shumë, sepse nëse ti do të anisi diçka nga zero, ti do të merrte shumë mirë, po këto e çojnë në zero dhe pse një bllokim total aty. Instagrami është rrjet social, është ai të ofron ty mundësinë si kompani të bish biznes. Nuk i intereson kujt mashtrimet dhe nuk jemi aq të pavarur nga kompania e A tyre. ka rënë pak ndikimi i Instagramit për shkak të popularitetit që mori TikToku? Jam në një luftë shumë të bukur. TikToku bën një update, Instagrami bën një update tjetër. Duke Së siguri si fundmi, paralelisht. po, është një, unë e quaj luftë të vërtet. Së fundmi, drejtori, drejtuesi i Instagramit, kanë thirrë një njoftim që asnjë përdorues nuk duhet të thirrë video të TikTokut me watermarkun e TikTokut, sepse kjo video nuk do të suportohet në Instagrami, duke i dhe më pak views. Tani, ja,
Vetëm me këtë penalizim praktikisht. Me penalizim. Përmende, ose më sakt, përgjatë bisedës doli ndoshta edhe elementi i parave. Duket se shumë e kanë kthyer praktikisht Instagramin në një mjet fitimprurës, duke kryer kështu bashkëpunime le të themi, të cilat nuk është që më ndodhin me zë të lartë. Praktikisht janë kështu. E thën troç të pa deklaruara. Pa deklaruara. A ka forma të tjera se si mund të monetarizohet praktikisht apo se si mund të kthehet në fitimprurës Instagrami? Së fundi është bërë një update, por që në këtu në Shqipëri vinë fundit gjera, update-et. Në Amerikë, personat mund të fitojnë para drejt për drejt në Instagrami, sepse ata paguajnë për klikimet e reelsave që bëjnë. Për shembull, për një afat kohor për 25 ditës, nëse ti ke 100 milion klikime, ti do të marrësh 35.000 dollar. Edhe këto janë para të sigurta që 100 milion klikime, 35.000 dollar, 1 milion klikime. Jo, nëse është shifra reale, ishte hiperbolizim, apo vërtet ka që është shifra? Pikërisht, ishte, po, është shifra, por është diku tek 3 milion klikime ndoshta, diçka e tillë. Po që kjo jep shumë, VIP-at mota bëjnë shumë lehtë, për shembull. Tentojnë, po. Njëri prej personave që unë punoj, nuk u besoj kur ja thashtë një person VIP, edhe jeton në Amerikë, edhe në momentin që unë isha prisja me faturim momentin që do vete data e pagesës, dhe kusho i kishin kaluar në banka të parat. Jo gjitha, 35 milion, 35.000 dolar. Ishin kaluar më pak. Po që rëmë si ka, unë e vërtetova dhe vete, zgati personi, që ti mund të fitosh para nga kjo gjitha. Pra, realisht, do më të që këshilla të dashur minë që është hapë një Instagramin shumë shpejt, bëni popullor dhe shkoni në Amerikë. Po gjitha, a mund funksionohet kjo praktike dhe për Shqiprinë? Po, gjitha update ka kaluar, do kohë që të VIP po ka ardhe në Shqipëri. Së fundi, për shembull, është update që ne mund të bëjmë post reelsa ton, kështu që kjo deri para dy javësh vetëm në Amerikë. Mendoj që po, edhe pjesa e parave, pse jo? Mund të bëhet. Instagram fiton para nga ne, kështu që ato që na jep. Atëre, ke kohë një muaj për të më ringjallë Instagramin, do t'ja pasuardin edhe emailin. Në fakt, kështu funksionon me personazhet e njohur që të japin praktikisht profilet e tyre dhe ti mund t'i manaxhosh edhe të aksesosh në to? Po, unë kam pasuardet, sepse nëse ti do që të përmirësohesh, edhe më bisedon, mendoj që ju keni aftësinë t'i balloni personat, kush unë do të thjesht të punoj dhe kush jo. Edhe në momentin që bëhet kjo biseda e parë dhe pastaj kuptojnë që unë thjesht dua të punoj të ndihmoj, më japin aftësinë. Po gjithsesi nuk ka merr dot kush Instagramin se e ke me dy faktore, ke me numër telefoni, e ke me email edhe sigurt ket pasuardin e ndron moment. Po nuk është çështë aty, po jam kurioz ta di dhe një pyetje të fundit nga ana ime se më vajti koha shumë vonë, mua të paktën ajo do ta mbyll. Sa mesazhe private ke lexuar në këto profilet personave publik që të kanë shokuar? Jo, realisht asnjës më ka shokuar, më rastis që të më vinë në telefon, por ka qenë shumë të përzemërta. Pastaj ka nga këto nuditetet sa të duash, edhe nga këta persona o zot. Ke zbuluar në një histori, ke zbuluar në një histori dashurie kështu në përmjet mesajëve? Do ishte shumë bukur. Do ishte shumë bukur të thosha po. Do ishte shumë bukur të thosha po. Por jo. Por jo, akoma jo. Ne të falenderojmë shumë për bisedën dhe për këshillat që na dhe në lidhje me rrjetet sociale. Nëse ke dëshirë të jesh prezente edhe në për panele të tjera që lidhen ndoshta edhe me tematika të ngjashme me këto, jemi kpritur se kaluam jashtëzakonisht shumë bukur së bashku. Faleminderit shumë. Me vërtet shumë e këndshme, Vanesa. Të përshëndesim edhe të urojmë një ditë të mbarë. Ta kemi pak zilin që ti je në Sarandë dhe ne jemi në Tiranën e nxehtë. Paçim, regjia na i mbyllit bashkëbisedimin me Vanesën e në këto momente do të shkëputemi për pak muzikë reklama dhe rikëthemi pas pak në studio, sepse ora është 8:26 dhe pas pak do të këthejmë syt nga aktualiteti edhe vëmëndin gjithashtu.